Duhet të them dy fjalë për ata që nuk e njohin, apo e njohin për cipta së largu, jashtë saj familje, Gramozin, dhe e din të mamë si shë nuk është në faktë. Enverist, i heshtër, gjake dhe vjetër, konservatori mbyllur, personazh me një biçak, labërie në mëngë, që në imponohet me vetullë dhe ngrysura dhe me sekretet e ca dosjeve misterioze, i cili ri aty në majtë parlamentit si Sphinx, pa gjutë huaja, pa Facebook, pa Instagram, pa internet fare, madje, dhe me cilin më mirë mos nga drohë është të gjemë belaja. Pas kush, dhe në këtë rast, tek askush puse dhe shumë, më snesh, si ka ditur dhe jo më t'ja qaj në një herë halin që e ka gjedhë të shkredin në Gramos, vetëm imaginoheni, dy herë nga 15 vjetë rjesht me dy kryetarë, njëri ma adasoj se tjetri, njëri ma antiparti se tjetri, njëri më kokë në vete se tjetri. Po mirë dy kryetarë. Po askush se ka parë që ka hequr Gramozi shkret për të vënë vit 30 vjetë me radhë organizata, fushatë, kongrese, KPD-ra, asamblera, kryesira, grupe, plot gjërësh, këshu gjërësh, që kësaj familje politike ku hali halit dhe mëndja mëndjes nuk i ngja sa herë që loja politike nisën dhehet dhe shpërten liria e dhënjes mëndve, kafene më kafene, koridor më koridor, mbledhje më mbledhje. E gjerë para ca vite është pasqyrë mediatike më pasqyrë mediatike, ku liria e mendimit ndryshe dukej si telenovela në 100 vitrinat. Sa shumë janë ata që kujtojnë se këtë familje e kanë mbajtur bashkë dhe e kanë vënë resht për beteja Nano apo Rama. Ndërkohë që në dhëtë celularin pa WhatsApp të Gramozit, ka më shumë numër antarësh partije, se shka pasu në njerë emrat gjallësh në regjistrin digital të partijës që mban të ulandë. Sikur Fatos Nano të mos kishte Gramozit që mban të reshtat, dhe sikur të mos ishte Gramozit që mban të mua, partija socialiste do ishte lëshuar me kohë me vakt si shalvarët e mia. Apo do ishte sot si unë, po kur nuk e kisha bërë stazhin e partisë në mbikëqyrjen e shokut Gramos. E jo mandat tret. Jo. E të dytë, po rrezika si pari zë kështarë. Tre fjarit kyshet Gramozit, unë i kam të shkruar, a mos kujtoni se i përsëris nga që i tha i, për suksesin janë frym, organizim, leadership. Dhe ato u bën falë për sëritjes vazhdushme, fiksimim, që këshu arita dejnë pikën që ta kaloi stazhin e Gramozit me aq sukses sa të përdor natyrshëm dhe fjalën shoku, kur Gramozi kishte kohë që i kishte zëvendësuar me fjalën Zoti. Dhe ja kështu përmbys bota, dhe kur unë thosha si që nënvizoi shoku Gramoz, merrte fjalën Gramozi dhe thoshte si që tha pak më parë Zoti kryetar. Po Gramozi s'ka qënë vetëm e i që fuste makinerinë në punë, pas kushtrimeve zgjedhore apo fjalimeve programore të dy kryetarve, cilve për të folur, sua ka kaluar do të kush akoma. Por ishte dhe e i që të dyve ne, Fatosit në parë dhe mua në pas, nga ka dhënë sigurin
dhe mbështetja për t'i hapur me fjalimet tona shtigjet e reforma qeverisë politike, organizative, të partije, pa na ardhur deri tek dera jonë, stuhia e kundërshtive që përplasëshin të dera e shokut Gramozë dhe davarit e Shqipë. Aty, duke na dhënë ne mundësinë që të vazhdonin për para të udhishtin, pa e pasur kokën mbrapa, se kush po vjen. Dhe ju dini që Partia Socialiste ka gjithmonë nga ata që po vinë. Sikur ishin tërë konservatorët si Gramozi, mundësia të shkuarës, e them me bindje, mund të bëjë një libër për këtë. Do kishte vdekur me kohë në rrugën e partive politike shqiptare. Dhe në mexhelisin e debatit politik shqiptar. Dhe konfliktet ekstreme politike do kishin mbetur në të shkuarën qysh para shumë dhe shumë kohësh. Si pak kush, apo mbase si askush tjetër në fakt, që kam njohur këtë parti, Gramozi ka qenë gjithmonë një hap për para, sa herë është dashur të japim edhe më shumë për familjen tonë të madhe, dhe gjithnjë dy hapa mbrapa, kur ka edhe rasti për të marrë për kësaj familje. Në atë kohën e vjetër, kur Gramozi ishte fare i ri, sot do thuej i pari në sakrifica i fundit në pretendime. Ndërsa këtë kohën e re, kur Gramozi është në buzën e 70-ave, mund thuhet, o sa mirë do ishte, sikur shembulli i tij ishte rregulli, jo përjashtimi që përforcon rregullin në këtë familje. Po nëse ky është mohabet i gjatë. Në emër të gjithë kësaj familje të madhe, falenderoj nga thellësia e zemrës i dashur Gramoz. Shumë i respektuar i shoku Gramoz dhe fort i nderuar i zoti Gramoz për atë që je për gjithë socialistët dhe për gjithë ne këtu, tash 30 vjetë. Dhe sot, kur ke vendosur më në fund, të nisësh t'ja lash borxhet e rënda familjes tënde të vogël, në emër të gjithë Partisë Socialiste, unë të uroj lapçe, të na rrosh sa malet shoku Gramozë.